Përshëndetje të gjithëve, kjo është konferenca 6 kombëtare për drejtë informimit dhe është e para herë që unë marr pjesë dhe jo rastësisht, sepse dëshiroj që të përfitoj nga ky rast spari për të vlerësuar me shumë respekt dhe mirënjohje punën e komisionerit dhe të zyrës së komisionerit, e cila e ka nderuar Shqipërinë në procesin e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian, kur Shqipëria ju nënshtrua një diagnoze shumë të thelluar nga ana e Komisionit Evropian, e cila ndryshe njihet me emrin screening. Dhe ky moment i shkëlqimit të një institucioni të Republikës së Shqipërisë në atë proces, ashtu si kundër edhe tërësia në fakt e procesit ku Shqipëria mori vlerësime jashtëzakonisht pozitive dhe surprizuese në një farë mënyre edhe për mua vetë, jo më për palën në anën tjetër të tryezës që ishte Komisioni Evropian, janë një arsye shumë e fortë për të kuptuar nga njëra anë se sa shumë më tepër mund të bëhet, por edhe për të pasur parasysh nga ana tjetër se forcat e nevojshme për t'i bërë gjërat që mund të bëhen, ne i kemi. Ne i kemi, sepse po të mos i kishim, do t'ishte e pamundur për Shqipërinë që të dilte me aq shumë dinjitet dhe me aq shumë sukses në të gjithë procesin e diagnostikimit nga ana e Komisionit Evropian, i cili për gjithë ata këtu që kanë marrë pjesë në këtë proces dhe dinë shumë mirë, është një ushtrim jashtëzakonisht i vështirë, jashtëzakonisht teknik dhe objektiv, dhe patjetër edhe për gjitha këto arsye jashtëzakonisht sfidues. Tani, për të ardhur tek arsyeja e pranisë time këtu dhe për të vazhduar me aspektet e tjera të kësaj arsye përveç vlerësimit dhe respektit për zyrën e komisionerit, janë disa gjëra që realisht bëjnë shumë përshtypje dhe që patjetër që në rastin tim nuk është se mund të delegohen, por që kanë të bëjnë me atë që thash më parë. Sa shumë nga gjërat që na shfaqen dhe na vjen në dukje, qoftë nga publiku, qoftë nga palët me cila ne ndërveprojmë, si mangësi mund të riparohen pa në një vështirësi të caktuar dhe pa nevojën e një kohë të gjatë. Dhe po e nis nga një fakt i cili është i nënvizuar në klasifikimin e Access Info Europe, që është institucioni, agjencia, trupa që merret me vlerësimin e legjislacionit për transparencën dhe drejtën e informimit në tërësi. Shqipëria ishte
e 86-ta në klasifikim, deri kur në vitin 2014, ne hodhëm hapin e parë serioz, duke transformuar bazën tonë ligjore. Dhe sot, nëse e klikoni, Shqipërin do e gjeni në vëndin e 7. Përsa i përket legislacion. Madje, komisioneri që është edhe nga Labëria dhe nuk mund të pranoj dot që tjedi 7, nëse autobuzi me 7 nuk është i vendosur paralelisht, kuptohet. Po më thoshte që disa ndryshimet e reja që kemi bërë, si edhe me ligjin e ri që kemi gati, do të bëjnë që ne të ngjitemi dhe më lart. Por këtu fillon edhe debati. Debati që në këtë rast e kemi konkretisht me një shembull, por që mund ta gjejmë në të gjithë jetën e vendit sot. Përhendekur midis legislacionit dhe zbatimit të legislacionit. Dhe kur dëgjon që 70% ankesave për mungesën e drejtës ose për shkeljen e drejtës informimit që vinë në zyrën e komisionerit, janë ankesat cilat përmbushen në sekond mbasi zyra e komisionerit vjet lëvizje dhe i kërkon institucionin përkatës që të informoj qytetarin apo grupin e caktuar të interesit, është për të vënë duart në kokë. Sepse, si që tha komisioneri, kjo është thjesht dhe vetëm një munges e funksionimit të një mekanizmi tërësor që e garanton të drejtë në informimit pa pasur nevoj për subjektivitetin e koordinatorit apo të atyre që kujdesen si pas përshkrimit punës që kanë për ta garantuar këtë. Dhe që nuk e bëjnë në mënyrë sistematike. Prandaj, unë mendoj që kjo dhe disa aspektet tjera që na pengojnë ne si vënd, që si që jemi të shtatët në aspektin legislacionit, të jemi në një nivel ende shumë më të lartë sa sot në aspektin e garantimit të drejtës informimit për gjithë, janë fruta që mund të kapen pa u sforcuar shumë dhe pa kërkuar shkallë për të ngjitur hap pas hapi. Tjetra që bën shumë përshtypje është që ende sot ka një mendësi dominante në administratë që dhënia e informacionit është një ekspozim i panevojshëm. Ndërkohë që këtu bëhet fjalë për të dhënë informacion mbi vendimarrjet, mbi veprimet e përkthyera në vendime, të cilat janë aty. Dhe është absolutisht sa dramatike aq dhe qesharake, kur pastaj marrja e informacionit, pra marrja e dokumentave që praktikisht janë shkruar, janë firmosur, janë protokolluar dhe që ekzistojnë, dhe nxjerrja e tij në publik paraqitet si një zbulim. Gjeta një dokument. Në fakt, ai dokument nuk është
provën e askujt në institucion, nuk është provën e qeverisë së radhës, por është provën publike. Dhe si provën publike duhet jetë aksesueshme. Lëndina e të gjithë dokumentacionit në institucionet shqiptare është gjithsoj si një park publik i aksesueshëm nga të gjithë. Dhe edhe këtu unë besoj që ne mund të bëjmë një progres shumë të shpejtë. E treta që duhet të them është që nuk ka një mënyrë më efikase për të përballur dezinformimin duke informuar më shumë. Nuk ka një mënyrë më të drejtë për drejtë, më demokratike dhe patjetër edhe më ballafaquese për të kundërvënë dezinformimit sesa rritja e informimit. Dezinformimi rritet për ditë. Ndërkohë që informacioni i bazuar në çka realisht është e shkruar e zezan bitë bardhë, e firmosur, e volosur, e protokolluar, nuk shkon në proporcion me këtë si një vullnet për të përballur. Dhe kjo nuk është një çështje koordinatorësh, patjetër që koordinatorët janë të rëndësishëm në këtë fazë, por kjo është një çështje të cilën ne duhet ta përballim duke e mekanizuar totalisht dhe duke e bërë krejtësisht pamundur për institucionet që ta mbajnë dot informacionin. Dhe fatmirësisht jetojmë në një kohë kur teknologjia është bekim për vende si Yni, që prapambetjen që lidhet me mungesën e traditës së shtetit ta kompensojnë me zhvillimin teknologjik. Dhe ju po ndiqni fjalën e kryeministrit Ramat, nderuar shikues.